Ministria e Financave dhe Banka Botërore përgatisin skemën e re të pensioneve. Ekspertët e financave shqiptarë dhe ata të Bankës Botërore kanë përgati skemën për reformimin e pensioneve, gjithashtu për të gjithë pensionistët janë miratuar edhe rregullat e reja për dhënien e pensioneve në bankë, aplikimi për transferim tek deklarata e konfirmimit dy herë në vit. Por ndërkohë që familjet paguajnë taksat, administrata pushtetit vendor është kthyer në gropthise për buxhetin dhe pagat e personelit duke harruar investimet. Administrata e pushtetit vendor gropthise për buxhetin me pagat e personelit investimet në mëshirë të fatit. Mos realizimi i programeve të investimeve publike po shëndrohet në një pandemi, të dhënat zyrtare tregojnë se edhe pushteti vendor kishte ritme shumë të ulta të realizimit të fondeve për investime në 5 mujorin e parë. Ndonëse nevojat e komuniteteve lokal janë të mëdha, sidomos të në infrastrukturë. Të dhënat nga Ministria e Financave tregojnë se gjatë 5 mujorit 2024 shpenzimet për investime janë realizuar në masën 4.2 miliard lek me një rënje prej 16% se një periudhë përpara vitit 2023, ndërsa theksohet se shpenzimet ndaj personelit u rritën më tej. Të dhënat zyrtare tregojnë se gjatë janar-maj 2024, shpenzimet e personelit zunë 52.6% e shpenzimeve totale të pushtetit vendor nga 48.8% që ishin një vit më parë. Ato janë realizuar në masën 13.3 miliard lek ose rreth 14% më shumë se njëjta periudhë e vitit 2023 si rrjedhoi rritjes së pagave për punonjësit e administratës lokale. Shpenzimet kapitale janë një zë mjaft i rëndësishëm në buxhetin vendor pasi në mënyrë direkte e indirekte sjellin zhvillim ekonomik e përrjedhojnë ndikimin e shënit qytetarëve. Mirë po, ky zë ka një peshë të vogël në shpenzimet totale të pushtetit vendor në krahasim me shpenzimet për personelin dhe ato operative. Bashkitë çojnë në më shumë fonde për shpenzimet operative se sa në zërin e investimeve të cilat dështojnë të realizojnë për shkak të kapaciteteve të dobta për projekte. Nga analiza e dhënë si pas logarive ekonomike vjetre se të gjithë zërat e shpenzimeve korrent kanë rritje këtë vit. Për 5 muaj 2024 ato rezultojnë 6.4 miliard lek nga 6.2 që ishin në 5 mujorin e vitit të 2013. Shpenzimet për 5 mujorin e parë 2024 ato rezultojnë 6.4 miliard lek nga 6.2 që ishin në 5 mujorin e 2013. Shpenzimet operative të kësaj periudhe përbëjnë rreth 25.6% të totalit të shpenzimeve vendore. Shpenzimet e pushtetit vendor janë një tregues i rëndësishëm i procesit menaxhimit të financave publike në nivel vendor. Ndër këto vite, shpenzimet janë shfaqur në rritje të lehtë dhe kjo vjen si pasojë e rritjes së nivelit të shërbimeve dhe funksioneve që pushteti vendor ofron për qytetarët. Gjatë vitit 2023, të dhënat për investimet e bashkive tregojnë se totali programuar prej 48 miliard lekësh apo 460 milion euro janë investuar vetëm 45% e tyre, një vlerë prej 26 miliard lek, 252 milion euro, nga 5.228 projekte në total të programuara për të financuar në 2023-shin, janë financuar më pak se gjysma ose vetëm 2.526 projekte. Në një kohë që fondet e bashkive mbeten stok pa u realizuar, rajonet të tëra rurale në të gjithë vendin janë duke u shpopulluar si rezultati mungesës e infrastrukturës rrugore, shëndetësore dhe shkollave. Skema e re pensioneve, brenda muajit tetor, malaj, adresojmë problematikat. Qeveria po përgatitet që në bashkëpunim ekspert Bankës Botërore të referoj sërish skemën e pensioneve me qëllim rritjen e mbështetjes financiare për pensionistët dhe amortizimin e diferencën e madhe që ekziston midis pensioneve të lidhura prej vitit 2015, kur u ndërmor reforma e parë dhe atyre e lidhur pas të cilat janë më të larta. Ministri Financave Petrit Malaj ka bërë me dije se brenda muajit tetor do të adresohen problematikat që ka skema. Nga ana tjetër, Ministri Malaj theksoj se duke qënë se performanca e të ardhurave buxhetore ka qenë e knajshme, do të shikohet mundësia për një tjetër bonus për pensionistët. Si pas ministrit, në 7 mujorin e parë,
të vitit mbi 8.000 kontribues të rinj janë shtuar në skemën e sigurimeve shoqërore. Nga ana tjetër, të dhënat zyrtare nga Instituti i Sigurimeve Shoqërore tregojnë se deri në qershor të vitit 2023, numri i pensionistëve përfitues ka arritur në 713.333 individ dhe një rritje prej 8.334 përfitues më shumë se fund viti që lan pas.